Sa ne bëm e një? O, jo pak ngecëve ti. Duhet ta drejtoni. Duhet ta drejtoni. Rileta! Pak një... Nuk më zhjit më shtu. Me rita, shi pusha. Po dy nënat e shpiz. Lola. Pa. I kthej Milanial. Do ta bëj pyetje. Nuk kuptova. I kthej Milanial bisedës dashurisë. Okej, mos vetësh domoshta. Domethën se thash për një dashuri, se thash për një dashuri më ka zgjat disa javë. Domethën ajo dashuri më ka mbet marak më shumë. A di pse? Jo. Se domethën nuk e kum shiu mjaftu. Nuk e njohte personin. Jo, nuk e kum shiu mjaftu shumë. E çfarë? Çfarë? Ti ngopesh me dashninë. Se disa javë jam pak. Je i pangopur ndaj. Jo, jo, thash disa javë jam pak. Po disa javë nuk është. Domethënë nuk e kam shiu. Aja është pëlqim, jo dashni. Jo dashni. Po sa po thon pra se njerëzit ka herë ngatrojnë pëlqimin me dashninë. Jo, nëse ngatrojnë. Afër një person nuk mund të dashurosh ti, nuk mund të dashurosh. Jo, morona nuk e ngatroj pëlqimin me dashurinë, sonë pëlqej Florën. Vlora në pëlqej. Që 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 nëzori kokën gjarë pri. E nëzori kokën gjarë pri. Unë e pëlqej Vlora. A do në ke fjalla ime që kam gjithë ditë që themë sot. Nuk e dashura. Vlora, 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 Nuk umetu në përgjë. E da një shemë, më më fiksoni. Po se pikërish nuk sa, Leo. Po si pëlqen ti pëlqej Vlora. Po 4 ditën, Vlora. 4 ditë nga këtej ma ka shurdhu, Vlora, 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 Vlora. Edhe për çdo lloj marrëdhënie me femra, ti jemi bindur, ti jesh i bindur, me 1000000% se mund të kem kalu unë, nuk po them ndoshta, se tash nuk e di, po ndoshta ma shumë se ju tanë bashkë mund të kem kalu unë. Tanë bashkë kush? Edhe nuk e, jo, nuk po të hek ti, po të hek. Po të hek, nuk po të hek, nuk po të hek, nuk po të hek, edhe ti jeshtë sigur. E dyre në po ke halli ti. Ti do në bo numra. Jo, jo, nuk janë numra. Po do në bo numra. Po dashuria s'ka numra. Nuk ka numra. E unë e këto? Unë i herë thash, nuk thash numra, po për punë vazhëve mos më tregoti mu, se të tregojën të sa të dush. Na tregove të neve, jo na. A i tregoj 4 historit e veta, nuk tregoj prallë. Ti tregoj numra, sot sa kum pas dashuria, po po, a po të gjithë Shqiprinë dashuri, mire. Jo, jo. Po të e kështu? Një kam pas, laja thaj, një kam pas. Po të e thave sa dashuri kam kalu. Jo, ato s'janë dashuri, ato janë historinë, në tanë që se do me të folë për punë të femërës, flasë ty, sa dur, këto deri në SMGS. Jo për punë të femërës, për punë dashuri. A një herë, laja thaj, një. Ti pas ke qënë feminist. Po në mërë. Edhe unë se kam kuptuar. Feminista, ti e kuptim. Unë ja adhuroj femrën, pe gjaja më bukur që më përgjistë e në botë femrën. Ja, kë korrigjusi, kë direkte, avokati i lartë i shtetit. Po ta mojtë i thyja tjetërën. Avokati poplit. Thyja tjetërën. Po jo, se jo, po s'ma mbandu ta thajem, kuptëm? Se cilën, cilën s'ta mojtë me thajem? Ate që po me ndonë ti me ja thonë unë. Dhe me thonë ti ke menu t'i qka tjetër për miri, po e the me lezëtë. Po, e thashe që këtë zbukurua. Jo, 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 e mirë, nuk kam kuptim ke si do kesh kuptu. Unë të thashe. Një një kuptim, paga shumë, për... Nuk është kuptim i keq. Jo, unë të thamë sinqerisht. Unë gjdo loj personi që kam pas në kra,